Kthyer në studion e show programit Odeon dhe nën duartrokitjet e juaja, unë përsëri ju ftoj t'i përcjellim Lora Tuku Lukas! Interesant dhe hiq s'pas ka punë sot. A tho, a hiq së s'mu kosha? Jo, shi kjo shi. Alo? Alo, qysh je? E, unë i porta kom thonë alo, më së më Qa bone? O lodha? Mirë, qa bone ti? A ka farë dite sot, a qysh po kalon, a? Valloj, hiq jem dalë jashtë veç pak në dritore. Ja bre, kështu po ves, Valloj, ti pjëndin paska. Me diell, me diell. A, me kështu. Kështu, kështu po ves, a ka naj pacient, a nëjë, Valloj, jo, diçka se di, pa, ka hup krejt, diçka që të të mush një fjalë krejt që është. A po, a? Po. A thu se së s'mu kërkosh, a qa u bo? S'mu e me emër zotit, s'mu e mërë, po s'kan qare pas mu më Po thua? Po, me qare s'kan. Ani, ani. Qa bone ti? Hiq, kurgjo, A ke bo sefta halo? Ja, sen, halo, e krejt s'ja kom bo. Valla, qaj që vjen kam ja bo krejt që kam ja qelë sytë. Po thua? Jo, që po thom, po, e, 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 po, po. Hajt, hajt, sem të mushit të zhytë. Hajt, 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 tu, hajt. Unë po thom i pari hajt, mos më thuj ti mue. Ani de hajt, pra, dhe unë i Po shkoj dyti. kur më në ordinancë jam? Okej. Që hajt unë? Ka nisë edhe mu trajnu, ky pisi. O, doktor, a vlodhe? Jo, jo, urdhno, urdhno. A jeni mira që shini, apo keni puna, apo hani, apo pini, apo bleni, apo gatuni, a që po bane, që po vyni? Si, a je mirë? A je mirë, a jeni lodhë? Ulu, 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 ulu. Shkom diplomu unë, halo, mund të. Ulu, more, ulu. Hajde, fali, ulu. A mujt? Ka dalë, a vlodhe? Si jeni? Mirë, dhe i Qysh po kaloni? Mirë, po e mirë, që shtë, që të na. Që mirë ju solli këtu, çka, çka dul, çka dul, për çka, si po ankon, ku po ankon, pse po ankon? Qysh po ankon, qa s'po ankon, thuj? Emër doktor, katër lufta i prita. Po. Pes me martes. Ha. Ti mas pari do të me thosh shyqyr zotit se ka ke gjallë mas pari. Ja po, ja me të vërtet shyqyr që ka ke gjallë dhe pas ke fat. Uha. Fat pas ke shumë. Fat, e, mirë, fat, ku po fat të them? qeshi. Kështu, Doktor, valla që një javë diçka, nashta bash një javë s'o ka. po. Nashta u ka dhe dy javë. Ka po ma qetë një javë. Nashta jo ka dhe 10 ditë. Nashta dhe 5 ditë po. Unë e pe di se që i javë. Ata që shpis po më thëjnë që dy javë. Po ma mira, shtinja lapsin, doktor. Shtinja vetë. Që që? Shtinja ti se ti je doktor. Jo, s'kam punë këtu. E mërkure. Po, E enjte. po, E premte. po. E shtune, Po. Pe shtim edhe dillën e reprizën. Pe shtim. Pe shtim, se ja. Një një farë dhimte, doktor. Një farë plogështie. Po. Tjetër nonë buka mu ka pre. Me thik. Tani, doktor, shoket e poshtë, ju më dek krejt. Kosh nësh. Kosh nësh edhe juve zoti ju, po, lash nësh edhe ju e këni pas diçka, po shyqyr zotit e ka lo trupin plot. E ka lo me dore, me kome, me hune, me veshe, me sy. Po më dhimet veshi shmajt, Se? se u konë Gjermani i shkreti kur mirë s'ka një për ta. A, jo, a. Jo, tibe. Doktor bre, dora shmajt po më dridhet kur po bi. A, po, a. Po, Aha. Mirë, a ta bojmë një kontroll kështu? Ulu, ulu. pa ne tash ti të ti jo marrë ti e din ti graja. Po, mirë. Hajde. E, Merr frym, jo bash thellë, apo dhe kështu, Si me tamin. si me tam, po. Hajde. Hajde. Po dhe herë, Kallxëm kur duhet me lëshu se s'mojën e. merr frym, lëshohe. Merr frym, lëshohe. E kështu, e, si mas e, mendimit tim, dora po dridhet e majta, a? Po, po e majta. Kështu, e, nuk Ku ki po bi diçka- ma shumë, ku po flej. Pa, pa, nuk Pa. ki diçka, e, mendoj që ki një lodhje kronike. Qysh kronike? Po, lodhje... Unë e di se ka veç ftohje kronike, doktor. A, jo, ndëgjo, lodhje kronologjike, kronike është kronologjia që dhe lodhja çlodhja, stresi çstresi, puna çpuna, parja çparja, do thotë kjo është një kronologji në veti, thotë mi themi lodhje kronike. O, doktor, mos e kam unë kronik në gur. Jo në mor, po qysh kronik në gur. E qysh unë e kom një edhe kronik të lajme, tjetër kronik s'pas në një une. Ndëgjo, ndëgjo. Fal. A, kisha preferu më shku te një doktor tjetër. Mos më levish me Po mua. më kanë livdu, kanë livdu ti doktor, tha na Është e shumë i vërtet- mirë, Është e ashtë. vërtet, është e vërtet. Bash po, pa që Me shku te një tjetër pak. A bëdin, ta marrë mendimin edhe të atina Ani dhe doktor, këshiru. qysh thush ti? Po, Qysh s'është se problem. ka ke doktor i mirë? Po. Ka ke zoti, zoti të ruaj. Sa duhet pagesë? 10 euro nëse ke, di s'është. Po marr pensionin e Gjermanisë e kam zidoj që në Zeitung. Po shkaj unë. E që hongra me pas di që e ki pensionin e Gjermanisë, por s'di shkam këhu. Alo? Alo, qura? Qa bona, u lodha, që ka lodha? A po ka naj atmosferë në spital shtetit? Ai mona në shtetit të kush bja Hej, nga se s'kam vend, nga. Ta çova një pacient po. me penzion Gjermanisë. Ore veç sa u bona gati po du me Djemër mos baj gore, mos baj gore, se penzion Gjermanisë ka edhe ngëm. Dora majtë p'i dridh, këu një thash ftofje kronika, pe din? Qashtu vazhdohet ti edhe e përcjell, pe din ti? U kry, u kry. Ha, qura, hajt. Ai paska pensionin, ha? Ha, ha, qur, hajt. Okej, hajde. Hajt. Doktoresh, a je lodhë, që shi a i mirë, mos levrit, mos levrit, mos levrit, po në rëzëllen. A je lodhë, qëj doktor i thanë të në orë të tis, dja je ti, a ku është? Une, une, vetë. Po më do këtë ti se koke si trafik urban. Qa ashtu jam une, urno, urno. Ja, une, hajt. Po, po, urno. A je lodhë. Që bac, urno. Doktoresh. Po, fal. Që një javë diçka, nështë edhe si ka një javë. Po? Dikush po më thët dy javë. Po? Dikush po më thët dhet ditë. Po? Unë po them një javë. Ata që pish po thojnë dhet ditë. Po? Ka dy javë s'po ma qet. Ama, unë për një javë jam ardh te ti. Po? Diqysh, doktoresh, ma mirë mi numru. Shtinja lapsin. Shtinja vetë. Që që, pasaj që shtini, ju do t'ja shtini kush. Hajde, që, që, fol, hajde. E mërkure. Po? E ejte. Po? E premte. Po? E shtune. Po? E dile, pe shtime dhe reprizën këtu. Po? E kam një farë lodhje, doktoresh. Po? Një farë plogështie. Në anën tjetër dhe buka, ta prap buka pre. Shi. Po. Po? Ta që shoket e poshtë, doktoresh. Jom dek. Zoti i lashtë Po s'ka të ju, zoti po të i rujtë, se dhe ju të një poshtë diçka, po shyqyr zotit e ka lo trupin plot. Mami, mami, që më zot. E ka lo trupin plot me dure, me kome, me veshe, me hune, me sy. Po më rrimet veshi, s'maj se u konë Gjermani, kur s'ka një mirë për ta, po shka vje pi zotit welcome. Qa Ha, që që? Olo, a bo në tash me të kontrollu? Po, me psa policia? Ja, ja. A, këto, hajde. Kontrollu? Hajtë edhe një herë kollo? Hajtë edhe një herë? Dora po ndrjedhet ma shumë ku po bi këse. Dora? Po, kejt që të ja ka dhonë. Që ajo dora e majta? E po? majta, se s'kem dy të majta. Drejtoje? Po. Drejtoje, mirë, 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 mirë. Mirë. Që të qështu një herë? Po. A për një në Bas. Ha? Po du me ta bo një analizë. Po e bojmë bre. Mbylli syt, mbylli syt. Do i me lumë shefa, se? Ja, ja, ja. Mbylli syt, Po. unë e boj analizën. Mbylli syt. Sa je smute, a? Jo, jo, hajde. Kallzëm kur të bëhet. Hapi syt. Hapi, hapi, çeli syt. Këku. Mos u thot. Jo, po, jo, po, veç të më kam jetë për lufte. Bas. Urna. Ngom. Ti e, e ki një lodhje kronike. Edhe njëm, njëm, më tha kronik. Po, tani, qa me bone? Ngom, për me konë ma të sigurt kështu. Ha? është një kolegi jemi, Po? si dil që tu prej klinikës, Po? se unë jam të shtetit, Po? si dil që tu prej neve, vazhdon të poshtë Të rrugës. poshtë në hati me hongër gullash. E, ku e ka në hati Po? një dy hapa ma anej? Po. Qa aty e ka aj ordinancën? Ordinancën, a? Ka deri te aj, thuj, doktoresha te u thuj, më ka qu, Mirë, e shumë din aj doktoresh. çka. Sa, sa do doktoresh? Ja, ja, bas, nuk do të hecë në në të shtetit, në Shtetit? papare punon. Ja, Po. pesh nerva do me të dhonë. Zemra po më kushton. A, bas, zemra kushton, veç stendat janë më të lira. Hajt, kalo, që mi përshen që mojtë të drejtë të poshtë tani. Po, po, hajt, hajt. Shkon, shkon. E, ko, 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 ko. Alo, Alo, hej. kesh t'ja dhomë jeti ishtë që të qa bune? Që ti që e të bo? Valloj komën e kom, komën e djathtë e kom i të majtën, që pëndroj Ja, që se plaqe. edhe më ka pi pe kur i ka fillu emisioni që shtyjem. Qa Ngom, bune ti? ngom. Po. Ta qova një plak që tash. Kërë ma qove? Një plak. A, plakun, po. Po, është pacient. Po. Pju drejt ke dora, po kur që s'kesh u bo? Cilla dore, majta djathta? Njona që aty më do këtë e majta. Njona që- a, a, Po një ngom bre, ish pensionist i, i Gjermanisë, kish pare sa dush. A po fol ke shqip se pas kum kam me kam me qitë për jo, toke. Qysh jo? A i tha më ortë une? Direkt e ti i thash. A i se kam ja lodh pensionierin e Gjermanisë, po të kallzoj. Eh, eh, që Kam në thirë Gjerman, kam me thonë kupile porët, pasha që të zot. E më shilë ma, se s'kam batari. Hajt, hajt, hajt. Hajt ti, sonë shtyjem të najtë. Që mos më kesh. Doktor, a je lodha, që shia, je mira, që e keni mos për të pengoj. Jo, jo, dil këtu. Ty be jo, që ka më lodhë. Një doktoreshe trosh më qejtë ti. Ja, më që, shini. O lodha i mirë, si Wallahi, shia. Ah, që sho lodha? Bas, bas, po do kështë i drejtë si këto banesa Slovenia. Këto që janë. Model Slovenia në Model, vest, po. Pasha, a pulesh? Jo, valla, Ule, jo, më- jo, pasha Pasha zotit, zotit, pasha emrin e pulesh. zotit sulna. Ule mos bën hajgare, ule mos bën hajgare, Faleminderit, pacienti është zot zot po për neve. kushto zemra. A je mirë bac? Wallahi, Qysh po kalon? deri Ja më diku. ka ke i forti. Pa i fort, i A? fort, i fort, kofsh për djalë. Qa pa kam bac? Doktor, që një javë diçka, Po. nështë si ka një javë. Nështë si ka qa po ty. Dikush po më thet dy javë. Kush po të theta, E unë e mu dim. po ma qetë ka një javë. Ata që. Ata që shpis po thej që 10 ditë. Ata ta bëjnë rrafsh. Hamomin, mu një, që javë po ma qetë. Po? Po ma mirë, doktor, mja shti lapsin, shti lapsin. Valloj s'kam lasa, bën jashtë telefonin. O, jo, bre, kështu bre, po tham, ju, ju me shkollën, i shti lapsin. Po, hajt. Doktor, e kam një farë dhimte, një farë plëkështije. Plak shti po. Në tjetër, buka raptap mu ka pre. Tu ka prej rap tapa. Po. Nuk ka rrezik, më të pa ndërpre tap rap po kanë rrezik. Doktor, Po. shoket e poshtë, jo mdek. Mos u mërzit një vëlla kafshnosh. Zoti lashnash edhe Qa me juve, po? se edhe ju keni pas diçka. Po, jo vetën. Po, më Ku ku i keni pa me të shumë ardhë me po? Atje në Ne, shuj mos u mërzit, s'kisha me po tash. Shu se pas ke keni naj trupin alt. Ulu, ulu, ulu. Doktor, po shiqë zoti trupin plet e kalon. Ndash dur, ndash kom, ndash dy hundi kalon. Synin vesh, vesh i vogël po më dhimet i shmajti. Po, a? U konë Gjermania, kush ka një mirë për ta. E, qa me Edhe doktor, shka ma keqe se dora shmajt po më dridhet, ku po bi? Kanë sa bjen. Kanë tre peshmajt. Po, Që ta rri po shumë kontrol, ulu, ulu. E që kja haj shallë e mbo marak, doktor. Jepe me stanin? Hajde. Me Stanin, veç pak kështu. Shikimin e ki mirë. Ha, Po, Ja, hape i- gojën veç pak. Edhe këtë milgusat te pitake, mitake, në me dy aty në dhe Ja, ki mirë. mitake, ja Që te- mirë. Që te të guën jashtë. Pra bre, pja që të guën të rosësh në flok. Doktor, më thaj që të jashtë. Ha, po. Jo, mirë e kije. Ha. Jo, vëlla, dhe pigoj e mirë, gëmbac. Hajde, hajde. Qun kom veç pak ta bëj një farë analize? Pshili Pa. syt? Pse po lumë shefe se? Po, po, pula kush e bëjve me ty. Hajde. Pshili më syt, mëse Pa. më ta. Pshili syt. Dorën e majt, qonë alt. Majtën e djatën. Gjastën. Masi për keqen. Kështu. Komën e majt, që te një hap përpara. Ka po më shet kopa. Që e vodha e Regovës, qili syt. Që e vodha e Regovës, që, që kjo vodha e Regovës? A peshe? Që e pa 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 pum, pum, dy here. Po për çmajtën erdhën doktor. A për shmajtë ka Po, ardha? te, për shmajtën e moshë. Ja mira. Gëmosh, se pak nguca, po këke ash pedant. Nuk ka diçka rrezik, i kini lodhje Këta visi, kronike. visi siguram se nuk ka diçka rrezik. Jo, më se këto tjerat i kalojmë. Gom, ki lodhje kronike, ai e Qe, vet që qe, ti nuk qe, je në punë, qe. tash je të najt, tu ka Vakti bërë gjumit, rutinë. vakti gjumit, ta. me ra. Po të qenë të një shok jami? Po. Po, të një farë fisi. Fisi. Po si dilsh për qituhi? Po. Unë të mojt, bomit me hije djath, më nërë kthesh një bander, aty zakonisht rrini fëmijë vogël kanë për me hije Na, sa na. furra ngat. Po, ti veç kthesh aty ordinancat e fisi, shkon te fisi i thuhet ka quhet doktor Adnani. A ba vish pak mua shpjegu edhe çto ma detalisht. Ha. Se çaj banderi se thot tash e kanë shtirë rrymën e për tokë, s'është ma. Gom, Hajde. net aty pak si qutë Po. aty te banderi, apo den, edhe veç kthehesh aty në ordinancë, Po, qa doktor ke, fisi qa ka. Shko se mirë je. A më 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 tani, për këtë punë më tani heq. Kishi banderi doktori. Sa do doktor? Po ti pash 20 euro 30. Hajt 20 mos je. E doktor. Faleminderit shumë. Ma si gjinet smuja, mira. Po, po, më në Po, gjine. e shë kur Po, gjo. s'ke smuti Po, heq, ja po. shë da nesë sa. Po, qa- Mas nesë i qesin. Hajt doktor më stanin, Hajde, jo bre më po, stanin. E, s'ka, e E gjeta. Opa. Hajde. Ej. Ky dora po mdridhet. Ej, ja mora 30 euro. Sa? 30. E, po i poshtër jo, në veç me 10, ti 30, Jo vallahi i poshtër hiç, po po të kallzoj, pacient më tjetë kur post nuk kam. E tani qa bone? Kur që ta qova ty 70 vjet? E, bravo, bravo, se kam kredin, vllau jam Ej, të marrë edhe një 30. Gom, a pja japëm edhe në ranë që shtë? Ja, ball, ball, veç kredin, unë ta paguj qitë mu, ball, është, ma ma shumë s'ka nevojë. Po, to ja more ti në fillim. Vetën ja mora, ngula. Pa mas ma lik bre vetën e jetë doktor Jo, që ai ti tash e di çka vaj me Stalin, his. 20 kap jam mos më shëllon. Po kur i hajt, e falënderit, hajt me Stalin. Hajt, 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 hajt. Ku e kum sheh pa ti? Që ka banderi, s'ka ka banderi. O, hajdo. Doktora e lodh. O, hajde, a si era, a je mirë si Si je, a je je. Çe mirë? ki punë? A mujta, o lodha. Ma, doktor, ma. Ka lodha. Ma, Hajde, doktor, ulu, se ulu. kam hallet e Ulu, mia, ma ulu, shumë pos. Ulu, Ej, ulu, ulu, ha. ulu. Ha. Qysh je? Mirë, A je mirë. mirë. A po lodhesh? Mirë. Qysh pe kalon? Mirë. Mirë? Po. Ka dalë doktor. Më çon ata dy doktora që kesh atje. Shumë mirë kanë bërë, ata janë doktora të mrekullueshëm, ata janë fenomenal doktora. Shumë mirë kanë bërë. Mrekullueshëm. Te unë është e po. Doktor, po. ata mi kanë bërë analiza me sy mshel. Me sy mshel. E tamam i kom gjelë sytë ku pesha vetën të ti Po, ah, tash do t'i bëjmë analiza. A më ta përsërit ato para një jave, Ja, s'ki nevojë, ja, ta di unë. Hajde, mirë se çata. Dëgjoj. Çil syt? Me një pikë. A më çfarë kam këtë? Ja, ja, çil me një pikë. A pe sheh pikë? Cëllë, një pikë? Jo, s'pe sheh. As unë nuk pe shoh po parameno, a di që Ha, ha, po s'po muj as me paramenu se s'pe sheh. Të thotë ty dora po dridhet, a? Po. Dora po dridhet. Po, zemra po më çon. Atë, la, ta, atë shikoj nozën? Kur e këner këtë konga, e, po, më hishë? Ja, Ha, mirë. do me fshillos të jere në çaki. Mirë, mirë, mos u bë marak, mos u bë marak. Mos po merakos fare, Po, mos u merakos, po për më sigurinë më të madhe, aty me kon shumë i sigurt, po. që ti je mirë, shko edhe një herë te doktoresha në spital të shtetit. O, doktor, Po. ajo, po më sillni anej, knej, knej, anej dhe në sjell të saj. Jo, koft larga e, jo mërë kur e bojnë atë punë, jo mërë, po na, a bedin, e, për mu siguru, që pacienti me të vërtetë e ka që këtë diagnozë, konsultohemi kështu, rreth e rrotull, rreth e rrotull, konsultohemi se ka kum dalë jashtë. E, Konsultohemi për me me kon më të sigurt, e, Po, mirë, kështu që po të siguroj shka. Okej. Sa duhet, doktor, a duhet të shka? 30 euro, a din se ki se s'ë problem, çashtu e din. E, Po ku mi marrë 20 euro? Ja, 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 moj, pije i paracetamol. Po, Ne, ne. fal. Ne, ne. E, ku shkoj atje, qa me thonë, asaj? Që unë e thirrën telefon dhe më tani ty, që unë e thirrën telefon dhe i kallzoj. I- i kallzoj, ja? Që ti thirrën më herë tash. Po. Ë, më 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 sukut. Ë, ë, çile moj, çile, hajt, hajt. Çile moj, hey. Na Çile. ta s'punoj me qetë. Çile, Ah, bre. çile moj. Alo. E çur. O, Dëgjoj, që ta ta çeki pacientit 50, ë, po më 50 ë, 50 hopa i ka të këtë po më 50 metra vjen edhe ta Po shkaj, ti. daktar. Po, Po po shkaj. vjen ai. Hajt. Pa shkaj, jo ne. Ja, pe të Kështu shuve, ul, mi thon 50 euro ku ku për mu. U, qy. Qa o po bre se ma shumë najta me ty në telefon se me gru? O, aman, aman, 60 euro dita, o, of. Për ma qartë i ta? Po, jaroni jam. A? Plus bakshish më la, unë 30 ja lyp, unë u bona i sinqert. Sinqerisht shumë i sinqert. Tregova sinqeritetin tim. Thash 30, pa i kish pas 50, tha s'kam i kthy 20, tha moj, po tani 60. Plus kredia plus edhe A ja gjetë diagnozën Edhe a se s'ma naftë, prunë edhe ndalje. herë mue? qysh? S'ma prunë edhe herë? Ja be ball se pa lidhje bre. Jo, la, si shkon pa lidhje E hec, çova ja. te, e çova te kjo e trosha këtu në spital Apo, të shtetit. jo la si shkon pa lidhje heq, po të kallzoj, ja kisha shti dhe dorën tjetër, unë vibrin mu ju dridh, e t'ja kisha kap në 2 euro për një mundje, po të kallzoj, bre. Bëm, unë të është edhe naj një që shty, naj viktim, që ma lahile? E, po po, po tjetër, po ti e din ma, kjo është rutin. Policia! A folën me këtë? Kom, mos një vriti! Alo? Kush një vriti pift? Që në kom? Ka në orli mëre. Ktheu kënjej? E, urna. A ti je të ditë me kënjej të fyll? Edhe ti je të A jeni ndje një doktor. Jeni të bon vepër penale. Çfarë vepër penale? Qëre, zhynë, që një muj ditë jemi të ju vëzhgu, ndash shërbimet vendore, ndash ndërkombëtare, po vaj plok ishe ke? Aja nuk e i punën. Krejt i ka zbulu sheni të bon. Nga ky moment jeni i arrestuar dur për vjetë. E shpa? Po e qur, po e qur pa thash që 50, e, Sho, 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 sho? 50 infuziona A kena di se je i arrestuar nga ky moment? Para esni, heq, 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 Doktor Adnan, doktor Adnan. O, shuj se be presat plak e të ma thënë në rojt, pasha që... Ha? Qash? Po të po dhe ty t'i ka vonë 20 edhe ty 30, a? Shaj kallo, shaj kallo, qërë kom, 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 kom. Po 20 që dha pacientit që kem... Ha? Duhet për vjetë. Veç- Nga ky moment edhe ti i arrestuar, për shkry një vepër penale. Qa këna bo A e dini? Jo mos dim sana, na nuk shkru na vepra, o ti. A të rëmone? Mjek, doktorat të nderuar, për një dridhje dorës, mos na jeni të poshtë për pjetë. Qit ma një paracetamol se vallahi mjen, men mu. Qëre. Na si Kosovë, doktorat i kem ma të mirë e ma të bukur, ma punëtor në botë. Po të na sistemi nuk funksionon, absolutisht ju. Na jem ma të mirë, po në është në qatë sistem e gjithë shka ka me shku në rregull. Para ec!